13.000 pare. Edhe ato pare që ka i kena marrë. Këtë video kam vjedh shumë, këshirë në deri në fund. Shqipët e mija, ju keni mi menu pse është që kjo video e keni pa prej jashti që ka që e shkurt. Mirë po, shqipët e mija, kjo video është veç vjedhja e bankës, do me thonë, qysh me vjedh bankën. Jo qysh me vjedh, po kena me vjedh, shqipët e mija, bankën. Ana vjen ndaj kush me luftu, apo jo, nuk e din, ana. Veç, shqipët e mija, kena me vjedh, do me thonë, me ba disa pare. Shpeshini i kam 1.01 milion, 1 milion e 10.000 euro. Edhe do me thonë e vjedh në qëtu bankën, shqipet e mija. Ju, shqipet e mija, shka do të me ban mit me like nëse ju pëlqen këto pjesë me emergency Hamburg. Hajde, shqipet e mija, dilni që tash, dilni prej videos, bane një like edhe hini apet këshirë në deri në fund. Edhe leni një koment, shqipet e mija. Okej, e murëm që ish besë sumur, shqipe. Mërë, mërë. Hajde edhe të qëta. E nejta një kërë jashtë. Kush është me ndëgjo se, shqipet e mija, mundet me nej. Se shumë pak e nejta. Që pak e kom këta unë po. E kena, shqipet e mija, e kena këtu në shotgunin. Shotgunin, shqipet e mija, e kena këtu për çdo rast. Me ortë naj që e bile mërët një. Që jo mërki djali mirë është. Kingi këtu. Respekt dhe bruda. Shumë djalosh është që kishpe. Le ti merë qatë goldin që atje. Pi marrë unë që të parët pak. Le ta merë që ata që kjo bazaj 10. Ua mos mërë se që ki po mitke. Ik, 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 bruda, ik. Veç inshallah s'na myt që ajo bazaj 10. Se shqiptari isha ma po na mytke. Po na mytke, shok se di e ka që këtë kingin këtu. Hajde pe marrë mi që ta shqipe. Kështu që, shqipet e mija, veç sa e vjedhun bankën, edhe na, shqipet e mija, shkojna mi shitën. Shkojna mi shitën. Hajde, shqipe, shkojna mi shit. Bam, do me thonë 13.000 pare. Edhe ato pare që ka i kena marrë, besoj që plot bajna. Hajde, shqipet e mija, shkojna te diamanti me vjedh, se thash veç bankën pe vjedh, po nëse është edhe diamanti qel, pse jo mos me vjedh? Pse mos me vjedh? Okej, ko ka një motor që tu. Okej, që po shihet koka e hapt për me vjedh, se kur të është që ajo dejra që aty e hapt, e mbyll, të me thonë që mund është me vjedh. Ajde hina, mbroti mere që ta, mere po ta lanë ty. Kingi këtu, Kingi shqipe ki. Shumë djali i mirë. Meri, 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 mere që ta, mere që ta. Mere që ta, ti unë po shkoj qëtu me morë që ta. Mere, mere, mere. Shqipët e janë që këtë video kena me vjedh sa të mujnë. Me thonë që shpeshini prej bankës direkt këtu. Kjo është e vjedh me masive. Për ju që se dini, shqipe, kam hi qëtu me një server që nuk ka shumë njerës. U bro, po këshibe merë këne këta tjerat, mere që ta, mere. Që unë po ta prish. What, ko ka të vjedh një posh? A, qaj koka. Ku po do me mi vjedh mërti? Se di janë shoki këtejna be, shqipe, se sun po mi shet që me. Ua bro, s'ka aty. Sun po mi shet, shqipe dhe me atë që kingi këtu mesazh. Ajde shkojna me vjedh pak këtu poshtë. Inshallah s'ban të shkoj najsen. Hajde Mary, Mary, Mary Kate, Mary Kate, Mary Kate. Gang, gang. Mary. Keto bish hiq mos len as një sen. Edhe qëta lulët, edhe qëta lulët meri. Mer, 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 mer. Qëta pjalla këtejna, edhe qëta mere. Mer, vëti o bro, mer. Hajde merre ti qëta, unë po shkoj qëtu. O baza i dhet. Hajde shqipe, ta marrë edhe qëto diamantin. Ta marrë edhe qëta. Ik bo bro, ik, ik. Ik të e marrë une. Me na fal bisha, bisha, me na fal bisha. Hajde se ikum, a? Respekte. Qyre ve na mos na më i që kice i rrezikshëm ish. Jo, ki kingi këto, ki djali më i është, për qatë tjetrin e thash. Ec bro, ec, ec, ec. Hip, hip, n'kar, hip, n'kar, hip, n'kar, hip, n'kar. Hip, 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 hip. Veç pak kingi të kthejna qane. Të kthejna qëtu te dileri këtu mi shit bruda. Wup drift. Hajde mi shit qive. Do me thonë 20.000, ja, 10.500. 10.500 e ka thonë, GG. Shqipet e mija, unë me qka që po du me përfundu këtë pjesë me Emergency Hamburg, nëse do një alo ma shumë me pak si pjesë me Emergency Hamburg, ju e dini shka du të me ban, shqipet e mija, mytne me like, se që aty e shoh se e pëlqeni apo jo. Bani subscribe, shqipet e mija, deri videon e radhës, shqipet e mija, ju rujt zoti kejve. Ju përshëndet këtu edhe Kingi, që po do me mrok. Edhe shqipet e mija, ciao ciao, ju rujt zoti kejve. Ju dua gjithëve.